Teksa zgjedhjet po afrojnë, opozita duket se është në ditët e saj më të zeza. Berisha po feston lirimin nga arresti i shtëpiak dhe nuk po e vret shumë mendjen se po afron Maji. PD po ashtu është ndarë në disa fraksione dhe asnjëri nuk shkon me tjetrin, por teksa flasim për opozitën, kemi edhe Partinë e Lirisë, e cila përveç rrudhjes totale e ka në qeli edhe Ilir Metën. Ky i fundit u gëzua shumë kur Berisha doli nga arresti, duke reaguar me shumë pathos, mirëpo pas futjes së tij në qeli, duket shumë e vështirë që PD dhe PL të hynë me një listë të përbashkët në zgjedhje. Pak muaj më parë u fol se ishte arritur një pazar gjatë një takimi me Ilir Metës dhe Flamur Nokës, madje e thuaj se u ra dakord që PL do kishte 10 deputet të sigurt në listën e PD-s, por vapa iku me gushtin. Sot janë dhënë sinjalet e para që jo vetëm nuk do të ketë listë të përbashkët, por po i vjen fundi edhe aleancës opozitare. Ishte deputeti Kreshnik Çollaku, i cili është arrestuar krah Berishës, ai i cili është shprehur kundër një aleance të lidhur fort mes PD-s dhe PL-s. Komentet Çollaku i bëri në A2 CNN, u tha se ndarja mes PD dhe PL është e qartë, njëra parti e djathtë dhe tjetra e majtë. Ai tha gjithashtu se PL, aso kohë LSI, ka kontribuar në fuqizimin e pushtetit të kryeministrit Edi Rama, duke përmendur hyrje në koalicion me PS në vitin 2013, pas trazirave të 21 janarit. Unë nuk mund të bëj dot gjyqin e Metës, ajo që më la shije të hidhur, është mënyra e arrestimit të Metës. Nuk kam qenë tifoz i një aleance aq të lidhur mes PD-s dhe LSI. Ne jemi të djathtë, ata janë të majtë. Në qeverisje me PD-n shpeshherë LSI ka shërbyer, por ka shkaktuar edhe dëme. Unë nuk harroj që pushtetin e Ramës në 2013-ën e konsolidoi aleanca me Metën, i cili vetëm 6 muaj pasi PD pagoi një faturë shumë të lartë për 21 janarin, kaloi në krahun tjetër dhe u bë ajo darka e ngjalave atje. Ja kemi parë edhe sherrin atij koalicioni me LSI-n. Ne nderojmë 28 nëntorin si fest edhe të pavarësisë, edhe të çlirimit, ndërsa Meta nuk ka munguar çdo 29 nëntor të shkojë të përulet krah Ramës në varrezat e dëshmorëve, tha Çollaku. Ai është i pari që rreshtohet hapur kundër, ndërkohë nuk duhet harruar se edhe Bardhi, edhe deputetë të tjerë kanë pasur përplasje me Ilir Metën. Nuk e dim nëse Berisha po përdor Çollakun për të matur impulsin, por e sigurt është se një aleancë PD-PL në zgjedhje do të jetë shumë e vështirë.